Pjesëmarrja e vështirë, por dinjitoze në kampionatin botëror, ula prapa. Erjon Tola kaloi nga Shkladmingu, austriak, në Malet e Sharit, në Tetov, dhe më pas u ngjit për në Veri, në Serbi, ku aktualisht po merr pjesë në garat e skive alpine, të përfshira në kalendarin e Federatës Botërore të këtij sporti. Në Austri, në botëror, Tola u bë i pari shqiptar që mori pjesë në këtë aktivitet në nivelit të lartë të skive alpine, duke qenë 42-ti mes 60 pjesëmarrësve në slalom dhe duke u paraqitur pak më dobët në slalomin gigant, i 54-ti ndër 60 konkurues. Në Maqedoninë, në një motë të vështirë, ai realizoi një garë të mirë në slalomin gigant, por duke mos mundur të hynte ndër 3 të parët. Garat u fituan nga slovenët Kirner dhe Matic. Ndërkaq në Serbi, ai do të jetë në garat në Zlatibor në datat 28 shkurt e 1 mars, dhe më pas në dy gara në Malet e Mokrës, në 2, 3 dhe 4 mars. Tola është i vetmi skiator shqiptar që ka marrë pjesë në lojrat olimpike dimërore, që e bëri në vitin 2006 në Torino të Italisë dhe në vitin 2010 në Vancouver të Kanadas.